Mijëra qytetarë dhe mbështetës të Partisë Demokratike protestuan në Tiranë kundër qeverisë në manifestimin më të madh për respektimin e të drejtave ekonomike. Në emër qytetarëve shqiptar, me bindjen se po afrohet një varfëri e madhe dhe rënje ekonomike më e madhe, me përgjegjësinë si opozita politike shqiptarëve, i kërkoj solemnisht qeverisë Rama Meta nga ky shesh në emrin tuaj. Mos e bëm më të vështirë jetën e shqiptarëve. Mos e rrit çmimin e energjisë elektrike. Mos i rrit taksat. Mos i rrit aksizat e karburantit dhe mallrave tjera të konsumit. Mos i rrit po uli shpenzimet qeveritare. Mos i uli investimet publike. Mos i jep oligarkisë parat që a merë popullit e qytetarëve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke theksuar se protesta shtërësisht me profil ekonomik, i bëri thirrje kryeministrit Rama të mbaj premtimet sa së është vonë ose të largohet, ndërkohë që ironizoi kryeministrin me vizitën në bunkerin e diktatorit Hoxha. Keni firmosur kontratën me 23 qershor. Keni obligimin sipas kontratës të hapni 300.000 vende pune. Legalizoni falas shtëpit e pronat. Ka një regull, kur nuk përmbush kontratën, nuk largohet qytetari, por jepet doreqa ose rëzohet qeveria. Sot është futur në bunkerin e Enver Hoxhës për të mos u shikuar ju. Mos u fshi bunkereve diktaturës, mos humb prapa ekraneve, varfria nuk është opcion, shteti policor nuk është opcion, mos luaj me durimin e popullit. Në manifestimin opozitës me një pjesëmarrje të madhe protestuesish të vendosur përgjatë gjithë bulevardit Dëshmorët e Kombit deri tek selia e qeverisë, qytetarët denoncuan vendimet e qeverisë për rritjen e çmimit dhe të taksave, aksionet për prishjen e ndërtimeve pa leje, pushimet nga puna dhe rritjen e papunësisë.